Mes Kosovës dhe Serbisë ka hyrë në fazën kritike ku pritet gjatë këtij viti të ketë një deadline sa i përket marrëveshjeve mes dy vendeve. Por a do të ketë një marrëveshje në fillim të këtij viti? Për një analizë dhe debat kemi ftuar sot të kryetarin e grupit të Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, në Kuvendin e Kosovës, zotin Besnik Tahiri. Zotin Tahiri, mirë se erdhi në Radio CNN. Faleminderit shumë, mirë se u gjej, Tomar. Si duket ky fillim viti, do të ketë një marrëveshje mes dy vendeve sa i përket dialogut dhe si duket në parim kjo këtë tendencë që të ketë ndoshta një presion të madh ndaj dy vendeve për të arritur një marrëveshje të tillë? Ajo që shihet është që dialogu është bërë një pengesë serioze e rrugëtimit të Kosovës drejt proceseve të rëndësishme, për shkak se shumica e kohës është duke u konsumuar, duke u marrë me negociata dhe dialog. Ajo që ne shohim një jo seriozitet nga ana e qeverisë në raport me këtë proces, dhe po ashtu shohim një palë tepër destruktive, armiqësore e Beogradit, e udhëhequr nga presidenti Vučić, karshi Kosovës. Sulmi i 24 shtatorit, sulmi terrorist, i cili la të vdekur heroin e komit Afrim Bunjaku, tregon që është tepër rëndësishme që të ketë një mobilizim dhe t'i thuhet qartë në një anë Serbisë që është sateliti i fundit i Rusisë që nuk mund të ketë aspirata mbi Kosovën, ndërsa anën tjetër Kosova të ketë synim të qartë antarësimin e këtij shteti e Kosovës në NATO. Çka shohim tjetër në rrafshin e brendshëm? Kryeministri Kurti ka ardhur në pushtet me dy kauza të mëdha. Kauza e parë ishte jo negociata dhe kauza e dytë vetëvendosje. Ajo që ndodhi në këto tri vite është që përgjatë tri vite qeverisjet të kryeministrit Kurti, ai asgjë tjetër nuk bëri veç u marrë me negociata. Pra kauza jo negociata ra e tëra poshtë dhe kauza e dytë vetëvendosje u po qarë që për çështje tepër të brendshme vendimarrjen e transferoi në Bruksel në rastin e zgjedhjeve, pra u tërheq nga zgjedhjet, u tërheq nga vendimi për tabelat dhe e dëmtoi Kosovën. Kosova sot është në një pozicion të e përdopt, në veçanti të brendshëm, për shkak se edhe varfria, po edhe mungesa e zhvillimit ekonomik e ka dobësu shumë Kosovën, ndërsa në rrafshin e jashtëm jemi në sanksione. Duket që kryeministri Kurti ka një tjetër po them argument. Ai thotë që kam dërguar, kam rritur sigurinë, kam rritur prezencën e veri dhe kam kthyer ligjshmërinë në atë pjesë të territorit të. A është kjo një agent e cila është e përcaktuar nga kryeministri Kurti dhe a ka bazë kjo që të kryeministri Kurti në këtë rast? Zoti Kurti duhet thet diçka. Ajo që dihet është që Kosova në raport me politikën e vet jashtme është në pikën zero. Kur nuk kanë qenë raportet e Kosovës më të acaruara dhe më dopta me Bashkimin Evropian se tani. Kosova është nën sankcione zyrtarisht. Dhe në anën tjetër, qëndrimet e kryeministit Kurti në vitin 2023, karshi administratës amerikane ishin tepër jo serioze dhe po në atë temë jemi tepër në deficit. Ajo që duhet të bëhet është fillimisht të ketë një pozicion Kosova të qartë, e që nuk e ka. Ju e dini që në një moment caktum kryeministri thoshte që unë do ta nënshkruaja më një herë asociacionin në Bruksel, qofse nënshkruan Vučić që nuk kupton e ka planuar asociacionin. Pastaj lëvizi prej pozicionit të marrëveshjes së Brukselit dhe marrëveshjes së Orit, lëvizi të thotë tek pozicionet totalisht të paqëndrueshme që e vendosën Kosovën në një rrafsh tepër problematik. Në anën tjetër kemi të bëjmë me një politikë agresive të Vučićit, e cila po ashtu duhet të ndëshkohet nga Bashkimi Evropian. Zotëri, nuk duken edhe të marrëdhënia ju përmendat në pikën e ultë. Duket se sot vendimtor po viziton sekretari jashtëm britanik David Cameron. Çfarë do të thotë kjo vizitë në përgjithësi për shtetin tonë dhe si një lloj po them ritmi të ri të marrëdhënieve tona shtetit tonë në këtë fillim vit? Vizita e ish kryeministrit të Mbretërisë së Bashkuar, zotit David Cameron, që tani është ministër i punëve të jashtme, është jashtëzakonisht e rëndësishme. Është jashtëzakonisht me vlerë dhe ne si aleancë përshëndesim për shkak se Mbretëria e Bashkuar, qeveria, mirëpo edhe ambasada këtu, ambasadori Abbott, kanë qenë tepër mbështetës serioz në raport me zhvillimet e brendshme në Kosovë. Ju e dini që Mbretëria e Bashkuar tani ka një kontingent ushtarak në verin e Kosovës, 630 ushtarjen atje,
pastaj ka qenë tepër të zëshëm edhe nga parlamenti i mbretërisë bashkuar, kryetarja Komisionit për Politikë të Jashtme ka qenë shumë e zëshme në mbështetje të Kosovës dhe në dekonspirimin e politikës agresive dhe terroriste të Serbisë ndaj Kosovës, kështu që ne e mirëpresim dhe mendojmë që kjo duhet të shfrytëzohet në mënyrë që të ripozicionohet Kosova strategjikisht ka shi faktorin ndërkombëtar. Dialogu a pritet që do të ketë në nënshkrim gjatë këtij fillim viti, a shikoni ju në këtë kontekst në një marrëveshje të pranuar nga shteti Serbisë dhe shteti jonë për të finalizuar ajo çfarë është arritur në orë para një viti? Rrethonat politike edhe në Kosovë, mirë po edhe në rajon, janë pak a shumë jo stabile, për shkak se në Serbi tash ishte një proces zgjedhor, ende nuk është formuar qeveria, në prill do të ketë zgjedhje lokale, pastaj zgjedhje do të ketë po ashtu edhe për Parlamentin Evropian, në qeshor do të ketë zgjedhje, sikurse që në fund vitit do të ketë zgjedhje edhe në Amerikë, pra në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po ashtu ky vit, si do që të shkojnë punë, është vit zgjedhor, për shkak se zgjedhjet e rregulla duhet shpallen më së herti 6 muaj përpara, më së vonti 4 muaj përpara, që nuk kupton se cilën situatë në këtë vit do të shpallen zgjedhjet, që nuk kupton partitë politike do të punojnë. Këtë këto rrethona e bien Kosovën në një situatë jo fort favorshme në aspektin diplomatik, mirë po ashtu edhe e bjen situatën në Kosovë në një situatë ku nuk do të ketë firmosje. Thank you.